Edhe futbolli u bashkua festës së 109 vjetorit të pavarësisë me vëllazërorën e veteranëve të Shqipërisë dhe Kosovës. Emra që i kanë dhënë shumë futbollit shqiptar dhe jo vetëm, si Ilir Bozhiqi, Hysen Zmijani, Ardian Mema, Ilir Aliu, Agustin Kola, Fatbardhjera apo Migen Memeli, zbritën këtë të diel në qytetin e Durrësit për të luajtur përballë përfaqësuesës së Kosovës. 90 minutat u mbyllën me rezultatin 1-1, ku golin e vetëm për Kuqezin e shënoi trajneri i Skënderbeut sot, Migen Memeli, ndërsa Izmaku barazoi në pjesën e dytë për Dardanët. Nga pika e barë dhe 11 metërshit, përfaqësuesja e Kosovës ishte më sakt, dhe gjithçka u mbyll me rezultatin final 11-10. Të pranishëm ishin dhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka dhe homologu i tij i Kosovës Agima Demi, të cilët dhanë mesazhet e tyre në këtë ditë të shënuar. Do doja t'i uroja të gjithë ditën më të rëndësishme të gjithë historisë së Shqipërisë 28 nëntore. Këto ndeshje tashmë janë kthyer në një lloj mënyre në traditë për mes dy komuniteteve sportive. Do doja shumë që ky 28 nëntor të na gjende me një aktivitet akoma më të madh, me një kupë të premtuar mes Shqipërisë, mes gjithë trojeve shqiptare. Jo rastisht sot Shqipëria dhe Kosova luajnë me ngjyra, Shqipëria me të kushte dhe Kosova me të zezë, për faktin që të dytë bashkë bëjmë ngjyrat e flamurit. Prandaj, si gjithmonë, ne do të nderojmë këtë festë, sepse kemi, sidomos ne Kosova, kemi shumë për qef dhe shumë për zemër. Flamuri për ne është shumë domethënës për faktin që ai flamur na ka marrë ne të gjallë dhe na ka marrë mos të asimilohemi në vitet më të hershme. Vëllazëroria Shqipëri-Kosovë ishte e treta për këtë vit, dhe sipas dy federatave, pritet që vitin tjetër organizimet mes dy vendeve të jenë dhe më të shpeshta.